Betimin e dha, por asgjë nuk mund të kryej brenda objektit të komunës që ai drejton. Un, Ilir Feci, betuam ose deklaroj sonimisht që do t'i kryj detyrat e mi. Sikur kryetari i veçanit Ilir Feci, të njëjtin fat tek ka dhe Izmir Zeqiri, kryetari i Zubin Potokut. Përveç fatit të keq që veprimtari nuk mund ta kryej nga objektet e komunës, këta s'patën mundësi as të zhvillojnë takime. Një të tillë nuk ndodhi as me kryeministrin Kurti. Ky i fundit kur u pyet nga të shtatë se pse nuk i ka takuar, pati një përgjigje interesante. Mund t'i takoj, por tash nuk e di sa është i këndshëm takimi me mua, sepse kur takohen njerëzit me mua, unë ju them shkonin punë, jo mos shkonin punë. Pra takimi me mua nuk është problemi, a ka takim, a s'ka takim. Problemi është që unë them shkon punë, se po t'ec rroga. Kur t'ec rroga më shkon punë. E këtu ndoshta është një lloj vështirësie. Megjithatë, kryetarët e komunave nuk është që nuk dëshirojnë të takojnë Kurtin. O, unë Kurtin nuk jam takuar dhe unë konsideroj një mos përgjegjësi, do të thotë nga ona kryeministrit për të takuar, do të thotë kryeministrit të bëj dallime në këtë rast me dikon më taku, me dikon mos më taku, kështë në që në mirë të të takuash në qyshërë, të dhe përshkakëve, të hapër harmonizimit për të shtatë foli edhe kryetari i veçanit, i cili thotë se me Kurtin pati vetëm një takim rastësor. Mos takimin me ta, politologu Fidan Uka i shesi veprim jo të mirë të Kurtit. Në fakt, kryeministri vendit i zhdasht jetë ma gjithë përfshirës dhe pos dy kryetarëve të komunave të zgjedhur në atë pjesë të vendit që vinë nga subjekti i tij politik, kryeministri Kurti është dashur të takojë edhe dy kryetarë të tjerë, cilët nuk janë subjekti i tij politik. Kurti që nga marrja e detyrës nuk pati mundësi të takojë as kryetarin Lulzim Etemi nga radhët e televizjes vetëvendosje, pasi që ai u bllokua në objektin e komunës nga dita e parë kur hyri.